Këshilli i Ministrave miratoi sot planin kombëtar për integrimin europian 2022-2024. Është një dokument shumë i rëndësishëm që përbën një prej instrumentave më të rëndësishëm, do të thosha, për sa i përket planifikimit dhe monitorimit të gjitha detyrimeve që rrjedhin nga marrëveshja e stabilizim asociimit, por edhe nga procesi antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian. Plani ka një objektiv të dyfisht, spari ai shërben si instrument i planifikimet të detyrimeve të lindura nga marrëveshja e stabilizim asociimit që përcaktojnë detyrimin e Shqipërisë për të parafruar legjislacionin e saj kombëtar me atë të Bashkimit Evropian në përputhje me afatet e përcaktuara nga marrëveshja e stabilizim asociimit dhe së dyti ky plan bazuar në marrjen e statusit vendit kandidat në qershor të vitit 2014 ka si piksynim final për afrimin e plot të legjislacionit shqiptar me aki të Bashkimit Evropian si një nga kriteret e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Patjetër që ky është një vit shumë i rëndësishëm për Shqipërinë sa i takon rrugtimit saj drejt Bashkimit Evropian, kur presim që Bashkimi Evropian ta zgjidhë ngërçin që ka mbajtur peng Shqipërinë duke mos marr hapjen e negociatave të premtuara gjatë vitit 2021, patjetër që ne po bëjmë dhe do të vazhdojmë të bëjmë gjithçka që kemi marrë përsipër, pikëspari për europianizimin e vendit, por edhe për të avancuar në procesin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Përshëndetje zonja ministre, Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Pritet me mjaft interes se çfarë do të përmbaj projekt rezoluta që do të hartojë Shqipëria sa i përket konfliktit ruso-ukrainas, duke patur parasysh se ne jemi një vend jo i përhershëm në Këshillin e Sigurimit. Faleminderit. Nuk jemi ende në atë fazë, nuk ka ende projekt rezoluta të draftuara që pastaj të marrin miratimin apo përkrajen e vendeve të tjera, qofshin në Këshillin e Sigurimit, qofshin më gjerë ato në Kombet e Bashkuara, por jemi në fazën ku kemi le të themi dakordsuar një bashkëpunim shumë të ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku do të jemi të dyja palët bashkëhartues, duke thelluar një marrëdhënie strategjike, por në këtë rast edhe duke i dhënë Shqipërisë gjithë prestigjin edhe do të thosha le të themi vizibilitetin për atë që është një vend shumë konstruktiv, një partner i besueshëm, i cili do të luajë një rol shumë aktiv edhe në Këshillin e Sigurimit përgjatë dy viteve të mandatit të saj.